Numri i personave të cilët kanë përdorur fiçë zjarre ka qenë jashtëzakonisht i limituar, për mos thënë fare, përjashtuar institucioneve të cilat në mënyrë të organizuar kanë hedhur fiçë zjarre me lejen e policisë së shtetit. Udhëzimi i përbashkët ndaj tre ministrave, njëkohësisht edhe detyrimet që janë në zbatim të këtyre udhëzimeve detyrojnë pronësit e policisë së shtetit që të aplikojnë edhe masa administrative, njëkohësisht edhe veprime të tjera procedurale. Mbi 700 punonjës policie dhe në Shqipëri i kalon 2500 punonjës policie cilët kanë qenë sot të angazhuar me shërbim. Puna paraprake e policisë shtetit ka më shumë se një muaj gjysmë që ka filluar, duke evidentuar të gjitha këto subjekte, duke informuar të gjithë përdorusit edhe pronarët e këtyre subjekteve dhe sigurisht që duke filluar nga nesër, ndërprerja e këtij aktiviteti nuk është çështje interpretimi nga punësit e policisë, por është thjesht zbatim dhe vetëm zbatimi i ligjit.